Emri i qytetit të Budujevës daton para 600 viteve. Qytetarët e kësaj komune janë të njohur për bujarinë dhe qeltërsinë, ndërsa vetë komuna e Budujevës nga ana gjeografike njihet për liçenin e batllavës dhe kullat. Mbi specifikat kryesore të këtij qyteti, për arbreshin po ka folur historioni Adem Ajvazi, i cili tha se Budujeva është njohur si lap deri në kohën e vonë. Si lap, që është njohur si krahim deri në kohën e vonë. Faktikisht te në vitin 1913, kur na del si qytez, ose këtë rast si qyteti Budujevës, ka specifikat e vetë në raport me pjesë tjera. Nëse hym edhe në aspekt gjeografik, ka specifikat e vetë mirë, por nëse hym në aspektin etnografik, si popullat, është popullat e cilë vërtet dallohet për qiltërcinë e saj, për mikpritjen, për bujarinë e saj. Mirë, po, ma e veçanta është që veçuhet edhe pe krahinave tjera është rezistenca permanente që bën shqiptarët konkretisht si specifike veçantë për hirë që jemi nga të kufinit të dhe luftrat ndryshme u dallon në raport me heroizmin e tyne. Ndërsa në aspektin geografik, a i thot se Budujeva ka lumin që jep një bukurit të madhe, kurse pjesa tjetër së qytet dallon që nga breci kufitar, që ka edhe specifikat e veta. A i pra breshin po të regon historinë e emrit Budujev dhe kuptimin e saj. Emri Budujev daton që 600 vjetë. Në fillim viti 1455, në epqen fillim me emrin Budujeva, mirë po vjen si fshat, deri në vitin 1913. 1913 atërem me pushtimin e këtirja jonë, konkretisht edhe Serbis, edhe Kosovës, në këtë rast edhe Lapit, nga lufta balkanike, atëherë del e merë statusin e qytetit, për hirë se kishte si bazë të madhe, bazë ushtarake, Merqezin, në të cilin u vendosë edhe pushtetit ushtarak edhe pushtetit civil. Nëse hymi, ose dojmë ta spjegujmë, etimologjinë e emrit Budujev, po i referu në doktorit shkencës Shevkis Sejdiut, një gjyhtar i përmasave, aje ndonë tri pjesë emrin Budujev. Pod, uj edhe va. Pod, mendohet, si mastina gjithherë, që është verzioni gegnishtes dvjetër. Pod, për podë të cilën ne shkelim këtu. Uj, asë një popull në botë nuk i thët uj si kur ne. Edhe va është vendit sekt në thelsi. Pra në tënsin e vetë, përqindjen matë madhe, është me bazë iliroarbërore. Edhe pse kemi spjegimet ndryshme që i dhonë edhe konotacion tjetër edhe spjegim tjetër. Mirë po, nëse referohemi studimeve të Mirfilta, atëherë na del si toponim këtë formë. Komuna Budujevës ka afro 75-80.000 banorë. Mendohet, egzaktësisht, nuk e di mirë, po mendohet që du t'i ketë 75.000 banorë, duke pas parasysh që migrimet e mëdhaja, si brenda etnikumit shqiptar, edhe emigrimet që ka ndodhur jashtë shtetit, mendohet dikund 75.000-80.000 banorë mund t'i ketë, me 78 vend banime dhe një qendër urbane si që është Budujeva. Si pas historionit, vendet që vizituan më së shumë të nga turistët e huaj, janë kullat dhe liçeni i batllavës. Ka një histori 7.000 vjeqare. Tash është pjesë e kulturës së Starçevës, si kulturë gjithësisht etni që daton që nga para historia. Ta na ma vunë, nëse i referuemi edhe pjesëve tjera vendbanimeve arkeologike që janë zbuluar në teritorin e komunës së Budujevës, kemi vendenisin e Budujevës, që na del kryesisht në shekullin e 4 të Eresun, si vendbanimi madhë, gjithësisht si stacioni madhë trektor, dërsa në ditë e sotshme. Kemi faktikisht kulla të njërë, si kulla e Zahir Pajazitit, kulla e Hakif Zenullahut, kulla e De Mahmetit dhe vendbanime tjera. Tash, mundim nëse e bojmë e shtresujmë, varsisht pe cilës ku mund gjojmë trashëgimi gjithësisht gjurëm të kulturës së lashtë. Nëse hymi për shambull, mes jetën kemi gërmada në bukur venet në ndryshme, gjithësisht në fshatnat në ndryshme, ku kemi gërmadat e kishave të vjetra ilirarë brune, të cilat ma vonë faktikisht edhe përvecon nga sërbet, kuptohet përvecon së mund, përvecon realiteti, mërë për gjithë njësi mas tyne. Veçantia tjetër e kësaj komune si pas ti, është edhe kisha shqiptare ortodokse, e cila është sot rinovuar në fshatin e Rakinis të Budujevës. Ndryshe, Besiona apo Budujeva është qytet i vjetër i krahinës së Lapit, shtrihet në pjesën verilindore të Kosovës dhe përbëhet nga fushgrupa e Lapit në pjesën kudrinore malore, të malit të Leposaviçit në Perëndim dhe maleve lindore kosovare në lindje. Në këtë komunë është punuar shumë për lëvizjen e lirë të minoriteteve dhe janë krijuar organizata të cilat ndihmojnë në këtë proces.